Kosovo and the United States have been partners through war, through the intensive rebuilding that followed the war, and through Kosovo's hard-fought journey to independence. Kosova dhe shtetet e bashkuara ishin partner gjatë luftës, gjatë periudhës së rindërtimit që pasoi luftën dhe gjatë rrugëtimit të vështirë të Kosovës drejt pavarësisë. Që nga fillimi shtetet e bashkuara mbështetën të drejtën e Kosovës për të ekzistuar si shtet sovran i pavarur në kufit të kësaj ekzistues, ta sekretarja Clinton, duke nënvizuar se Kosova duhet të mbështetet në punën e saj të rëndë për të ndërtuar një vend demokratik të qëndrueshëm të përparuar edhe në paqe me fqinjit. Në këtë kuadër, tha ajo, shtetet e bashkuara janë të inkurajuara me dialogën e ardhshëm ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që ofron mundësi këtyre dy vendeve të zgjidhin çështjet praktike dhe të tejkalojnë pengesat për të qenë fqinjë të mirë. Some matters like the status, sovereignty and territorial integrity of Kosovo are not up for discussion. But the leaders of both countries. Disa çështje siç është statusi, sovraniteti dhe tërësia tokësore e Kosovës nuk do të diskutohen, por udhëhecit e dyja palëve duhet të qasin dialogut me mirëbesim dhe respekt për shqetësimet e njëri-tjetrit, tha sekretarja Clinton, duke nënvizuar se që nga sonte në Bruksel do të fillojë me zyrtarët e Bashkimit Evropian strukturimin e këtij dialogu, në cilin Shtetet e Bashkuara do të kenë rol mbështetës. We think that the dialogue should start as soon as it is ready, because even though there will be elections here and then mendojmë se dialogu duhet fillojë sapo të jetë i gatshëm sepse pavarësisht nga zgjedhjet që do të organizohen në Kosovë dhe pastaj vitin e ardhshëm edhe në Serbi, ne besojmë se është në interesin e Kosovës që ai të fillojë dhe të përfundojë sa më shpejt që të jetë e mundur. Shtetet e Bashkuara duhet të luajnë një rol mbështetës dhe besojmë fuqishëm se duhet të ketë një rrugë të qartë për dialogun. Ai nuk mund të zgjasë shumë kohë dhe duhet të jetë i përqendruar dhe të jap rezultate, tha zonja Clinton, duke e siguruar kryeministin e Kosovës Hashim Thaçi për mbështetjen amerikane edhe në këtë proces. But I want you to know, Prime Minister, that just as we have been with you on the hard road to independence, we will stay with you. We are your partners. Duhet ta dini, kryeminist, se ashtu siç ishim me ju në rrugën e vështirë të pavarësisë, do të qëndrojmë me ju. Ne jemi partnerët dhe miqtuar dhe jemi shumë të përkushtuar për të ardhmen tuaj, zonja Clinton, duke vënë theksin e detyrat që ka Kosova para vetes në përpjekjet për të ndërtuar një demokraci, ku do të ketë një zhvillim ekonomik, sundim të ligjit, zgjedhje të lira të drejta dhe për të nxitur njerëzit e përkatësive të ndryshme etnike që të jetojnë në harmoni dhe të punojnë për një të ardhme të përbashkët. Ndërkaq kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi, duke vlerësuar lart mbështetjen amerikane, e siguroi mysafirën e lartë se Kosova është e gatshme për ndërtimin e, siç tha, marrëdhënieve të mira fqinjësore edhe me Serbinë. Sipas kryeministit Thaçi, vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë për pavarësinë e Kosovës ka hapur një kapitull të ri në marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ka ardhur koha për mbylljes e konfliktit një shekullor në mes Kosovës dhe Serbisë, ka ardhur momenti i bashkëpunimit dhe shikimit ka e ardhmja. Kosova është gati. Kosova ka treguar vullnet për dialog për çështje praktike me Serbinë si dy shtete dhe në nivel të barabartë. E nderuara sekretare Clinton, dialogu është në interesin e dy vendeve dhe popujve tanë. Është në shërbim të paqes, stabilitetit, bashkëpunimit rajonal dhe të armës së përbashkët apo implementimit të vizionit euroatlantik edhe për Kosovën, edhe Serbinë, edhe për gjithë rajonin.